Vjeshta pritet që të sjellë një stabilizim të kursit të këmbimit valutor, një euro po këmbet gjatë sejntes merret 104 lek, ndërsa Banka e Shqipërisë analizon se ndërhyrjet e fundit për blerjen e eurove në treg kanë qenë efektive, edhe pse jemi në pikun e sezonit turistik dhe prurjet e eurove janë shumë të mëdha. Erald Themeli, drejtori politikës monetare, thekson se nëse vjon mbi çmimi i lekut, ndërhyrjet në treg të Bankës së Shqipërisë mund të intensifikohen, ndërsa vjon monitorimi i tregut. Vlerësimet e Bankës Qendrore tregojnë se në mungesë të forcimit të kursit të këmbimit, norma inflacioni do të ishte 2.5 pikë më e lartë. Këmbimit, forcimi i kursit të këmbimit, na ka mundësuar të absorbojmë një pjesë të presioneve të larta inflacioniste nga tregu i huaj, duke të kurur ecurinë e inflacionit të importuar në Shqipëri, dhe nga ana tjetër është edhe kahu i politikës fiskale, konsolidimi fiskal projektuar dhe i ndërmarrë në gjysmën e parë të vitit. Banka e Shqipërisë thekson se ecuria e ekonomisë shqiptare ka pasur ritme pozitive për pjesën e parë të vitit dhe pritet të njëjta tendencë edhe për muajt e ardhshëm. Ne parashikojmë që ekonomia shqiptare të vazhdojë të rritet edhe gjatë vitit 2023-2024 e mëtutje, e mbështetur qoftë nga kërkesa e brendshme, pra nga zgjerimi i konsumit të familjeve shqiptare, qoftë nga zgjerimi i investimeve të sektorit privat, por edhe një komponent i tretë i rëndësishëm është rritja e të ardhurave që ne po përjetojmë nga turizmi shqiptar. Inflacioni në vend ka pasur një ulje të konsiderueshme gjatë muajve të fundit, duke prekur nivelin 4.2% në korrik, por pavarësisht kësaj, Banka e Shqipërisë thekson se me shumë gjasa do të vijojë rritja e normës së interesit, pasi ka një sër rreziqesh. Banka Qendrore pret që rritja ekonomike e Shqipërisë të arrijë në 3.5% gjatë vitit 2023.